para se ta dërgoj në qeveri. Ministria e Drejtësisë është duke shqyrtuar propozim iniciativën për ndryshimet kushtetuese, me të cilat bullgarët dhe popujt e tjerë do të përfshihen në preambulën e kushtetutës. Nga Ministria e Drejtësisë sqaruan se propozim iniciativa kontrollohet nga aspekti teknik, pas së cilës do të përkthehet në gjuhën shqipe. Pas shqyrtimit nga Ministria e Drejtësisë, propozim nisma për ndryshimet kushtetuese do t'i dërgohet qeverisë. Pasi të jetë gati përfundimisht do të dërgohet në qeveri. Pas shqyrtimit dhe miratimit nga ana e qeverisë, propozim iniciativa do t'i kaloj kuvendit. Kryetari i kuvendit të La Gjaferi prej që qeveria në ditët në vijim të paraqes në kuvend nismën për ndryshimet kushtetuese. Si pas ti, ndryshimet kushtetuese janë të nevojshme për të arritur qëllimin strategjik të Maqedonisë së Veriut, që është antarësimi në Bashkimin Evropian. Gjaferi sot në takim me gazetarët tha se procesi i miratimit të amendamenteve kushtetuese mund të zgjasht së paku 4 muaj e gjysma, e më së shumti deri në 6 muaj. Ky nuk është vetëm interesi shumicës qeverisëse, por interesi shtetit. Çdo vones do të sjell vetëm një zgjidhje më të keqe nga ajo që e kemi tani, dhe besoj se du të marim vendimin politik dhe çmimin për gjeneratët e ardhshme. Konsensusi është i pashmangshëm në këtë procedurë, sepse për të miratuar nevojën e ndryshimeve kushtetuese, nevojiten 2/3 e votave të deputetëve, ose më mirë, duhet të votojnë 80 deputet. Më 26 maj, grupi punues për ndryshime kushtetuese miratoi propozim iniciativën për ndryshimet kushtetuese, sipas së cilës përveç popullit bullgar, në preambulën e kushtetutës së Maqedonisë së Veriut përfshihen edhe populli kroat, malazez, sloven, hebre dhe egjiptian. Kryeministri Dimitar Kovacevski tha të shtunën se qeveria me vëmendje të madhe do ta përcjellë propozim iniciativën për ndryshime kushtetuese, sepse siç tha ai, ky është procesi më i rëndësishëm për momentin në vend. Tema amendamenteve kushtetuese do të jetë në tryez në takimin e Kovacevskit me liderin e opozitës Ristian Mickoski, i cili u iniciua nga kryeministri.